Ministria e Arsimit ka identifikuar recensentët që kanë vlerësuar tekstin e lëndën Shoqëria dhe Mjedisi për klasat e 4-ta, e ku subjekt është testimi i njohurive të fillorisëve rreth datës së shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Në përgjigje për atë kënd, këshilltarja e Ministrës së Arsimit Edona Kutveshi tha se kanë marrë masa të menjëhershme. Ministria i ka identifikuar recensentët që e kanë vlerësuar tekstin në fjalë dhe ata nuk do të kenë më mundësi të angazhohen në këtë proces. Recensentët që e kanë bërë vlerësimin e këtij teksti janë Veli Kryeziu, Hyra Smajli, Violca Cikaqi. Janë nxënësit e klasës së 4 të shkollës fillore të mesme të Ulët Emiduraku në Prishtinë që në kuadër të mësimit kanë evidentuar disa gabime në tekstet shkollore. Mësuesona që të poshtë një gabim. Ok, mirë shumë. Se këto duf me bo E dhe kam bo A. Unë mësu se që qëtu e kam bo një gabim, që këtu e kam bo 65, se këtu e kam shënu 56. Po, sigurisht e kanë gatru numrat, e kanë rruf vendin numrave, dhe për këtë arsye është një gabim teknik, po ne po vazhdojmë zbritjen me numrin 56. Gabime si këto, në për librat shkolor, nxënësit e mësimdhënësit, po i hasin në vazhdimësi. Po, kemi gabime tek libri i gjuhës Shqipe, sigurisht, ka edhe tek librat e tjera, tek Njeriu dhe Natyra, Shoqëria dhe Mjedisi, po si që thash edhe më herët, zakonisht janë gabime teknike, gabime të vogla, nuk kemi hasur në ndonjë gabim i cili është më madhor, por gabime teknike vazhdimisht kemi gabime në ndonjë shkronjë apo tek fjalit. Ndërkaq drejtori i kësaj shkolle, Visar Osmani, deklaroi se deri më tani i kanë adresuar këto ankesa. Problemet teknike që në hasë për tekste, kuptu, në disa shtëpi botuse janë vrejt ato gabime, i kemi adresu pa tjetër, gjithmonë me shpresën që ato në botime të ashme të evitohen. Probleme me gabimet në për libra shkollor, zyrtar të Ministrisë e Arsimit, thonë se i kanë adresuar në ligjeneri për tekstet shkollore e që gabimet e evidentuara do të përmisohen.